dishet nga shokët e ekipit. Dhe jemi me Danish Mas, me Turken Danish Mas. Për sezonarën ka qenë 14-09 ta mbretet prova e saj më e mirë ajo dyta dhe Turkia e cila me 14-16 me tentativën e saj të dytë pasi theu rekordin kombëtar të saj tani mbyll këtë disiplinë në vendin e parë duke i dhënë 9 pikë të plota Turqisë. Katëm 10-16 ka qenë rekordi kombëtar i ri turk i vendosur këtu nga Danish Maz. Ndërkoj që tentative sa e fundit ishte disi më e dobët. Mjaft mirë mbyll tu garën Danish Maz. Edhe tifozët të cilët kanë ndjekur Danish Maz. 13.90 ka qenë tentativa e saj 6-ta, por jo më e mira, pasi më e mira ishte ajo e dyta. 14.16 dhe mbyllet kështu dhe një tjetër garë për ditën e sotme. Do të jemi tani vetëm me garën e stafetës të meshkove, 4x100 të meshkove. Ja dhe regjia na ndihmon me prezantimin e fituesve të garës e femrave, 4x100 për femra. Ndërkohë që presim që të nisë edhe ajo e meshkujve, ku do të jenë, si gjithmonë, do të jenë dy bateri A dhe B. Ndërkohë që për femrat në këtë disiplinë, Holanda e ka mbyllur me medalje të artë, Polonia me medalje të argjend dhe Spanja me medalje bronzi. Mjaft mirë këtu janë ndarë medalje të. Tani jemi vetëm me tre gara të fundit. Njëra është ajo e kërcimit tre hapësh, e cila ka nisur në orën 17:26, ndërkohë që presim që të nisin në 18:50 edhe këtu është penalizuar Finlanda për shkak të shkeljes së të kursisë së ekipit të grupit kundështar, ndërkohë që edhe Britania e Madhe ka dorëzuar, është përjashtuar pasi diskualifikuar pasi ka dorëzuar stafetën jashtë zonës së lejuar. Ndërkohë që jemi me siç lajmëruam më pak më parë, jemi me dy garat e fundit të cilat të pritet të nisin tani. Është gara e stafetës për meshkë 4x100 metra. Është bateria B ku e nisin grekët, të ekipi grek me rekordin të tyre kombëtar 38-61, më pas është ekipi francez me rekord kombëtar 37-79. Ekipi turkë me 37-98, rekordi tyre kombëtar. Vjen ekipi çek tani 38-62, ekipi zviceran 38-36, ekipi belg 38-73, rekordi tyre kombëtar pra. Dhe formacioni i Zvicrës, i Suedis më fali me 38-63 dhe formacioni norvegjez me 38-63. Sa i përket atletikës, por nuk do të largoheni nga ekrani i radio televizionit shqiptar, pasi në përfundim të këtyre garave të atletikës do të ketë disiplinat të tjera të cilat do të vazhdojnë të t'ju mbajnë pas ekranit ton. Shikojmë në RTS3 do të jetë disiplina e
taekwondos, e cila do të komentohet nga Gjergj Vyshka. Ndërkohë që në RTS2 do të keni mundësi të shikoni gjysmën finalet e Street Basket po të vleshën po për këtë kompeticion. Shikojmë tani bëhen gati atletët e baterisë B gati për të nisur. Shikojmë starti ka qenë i rregullt dhe siç dihet rekordi në këtë disiplinë në këtë kompeticion është i Britanisë Madhe 38-08, është i rekordi vendosur në 2017-ën. Shikojmë tani Zvicra në garën tonë është e para, e ndjekur nga Franca dhe nga Çekia dhe pas stafetës nuk ka ndryshuar asgjë. Shikojmë kalimi tjetër që i ka kushtuar më shumë Zvicrës, e cila ka humbur më një herë dy pozicione. Franca mjaft mirë, Franca mjaft mirë ka dominuar këtë garë, ekipi francez 38-51. Mjaft mirë ekipi francez 38-51. Ndërkohë që rekordi kombëtar është 37-79 për francezët. Kjo kohë është për francezët, për turqin dhe për çekët. Mjaft mirë të gjitha ekipet kanë dhënë kohët më të mira sezonale. Franca i paraprin Turqisë dhe Çekisë, ndërkohë që më pas renditen atletët grek, ata belg dhe ata suedez. Në vend të 7 janë norvegjezët 40-50, edhe për ata flitet për një rekord dë sezonal. Dhe pas kësaj gare do të shikojmë kemi janë mbyllur të gjitha garat e tjera. Janë mbyllur të gjitha garat e tjera. Do të presim më. Do të presim dhe baterim B. Do të presim dhe baterim B dhe baterin A të kësaj disipline. Të shikojmë tani këtë ritransmetim të garës të sapo përfunduar. Bateria B e meshkujve 4x100 stafet. Edhe ky gabim tu që i kushtoi shumë ekipit turk. Ndërkohë që sa i përket të medaljeve të dhëna deri tani vazhdon të kryesoj ekipi i Spanjës me 11 medalje ari, 7 argjendi dhe 6 bronzta, ndërkohë që Italia vazhdon të kryesoj sa i përket numrit të total të medaljeve, 35 të tilla, por ka 10 të arta, 10 argjenda dhe 15 bronzi Italia, ndërkohë që pasojnë Ukraina, Polonia, Gjermania, Zvicra, Austria, Holanda, Ungaria, Portugalia, Danimarka, Britania Madhe, Turqia, Azerbajxhani, Çekia, Kroacia, Franca, Greqia, Norvegjia, Slovenia, Finlanda, Letonia, Lituania dhe Shqipëria me Izraelin, të cilët kanë minimalisht nga një medalje të art. Pra jemi dhe ne fal Alvin Karaçit kemi hyrë në artën e medaljeve në luret olimpike europiane, të cilat po mbahen në Poloni. Shikojmë pra bëhet gati dhe bateria. Këto ishen rezultate dhe baterisë B të garës së stafetës 4x100 metra për meshkuj. Do kemi dhe baterin A në rrethorës 7
për pak minuta fillon dhe bateria A të tjetë gara e fundit për ditën e sot me sa i përket atletikës, por nuk do të largohen nga ekran e jynë pasi të tjera disiplina do të vazhdojnë të konkurojnë ditën e sotme. Dhe këtu është lista e renditja e formacioneve, e kombëtareve, e përditësuar pas 24 garave të kryera, 37 të tjenë eventet në ditën e sotme. Kjo është dita e 5 e lojrave olimpike europiane, të cilat mbahen në Poloni, si që më të kuptoni dhe nga flamuri i tifozeve, të cilat kanë shkuar për të mbështetur atletet e tyre, edhe portugezët, të cilat stërviden bën gati për këtë gar, edhe kjo të tjeti gar mjaft interesante. Rekordi në këtë gar, në këtë disiplin, rekordi është vendosur nga, në këtë kompeticion është vendosur nga Britania e Madhe me kohën 38.08 në 24 qershor të 2017, ndërkohë që rekordi europian i përket po Britanisë e Madhe i vendosur me 5.8 të 2019 në Doha të Katarit, 37.36, ndërkohë që rekordin botërore mban ekipi i Jamaikës, është kuptueshme i ky rekord i vendosur më 11 gusht të 2012 në Londër, në Britaninë e Madhe. Rekord botëror është 36.84, por jemi shumë larg në jadhe këtu atletet turqë, të cilët të nuk kanë kaluar siç duhet, dhe atletet norvegjes, të cilët janë skualifikuar pasi kanë kaluar stafetën për te zonës së lejuar. Janë to vendimet që marrin gjyqtarët e garës pas provave televizive, të cilët i ndihmojnë për të. Dhe tani jemi me prezantimin e baterisë A e garës së fundit për atletikën në ditën e sotme. Është bateria A e garës së meshkujve, 4x100 metra, stafetës 4x100 metra. Është ekipi i Spanjës i pari që prezantohet me një rekord kombëtar 38.46, ndërkohë që është Gjermania me rekordin kombëtar 37.97. Shumë pranë është Italia me rekordin e tyre kombëtar 37.50. Gjithashtu dhe Britania e Madhe është me rekordin e tyre kombëtar 37.36. Është dhe Holanda me 37.91. Prezentohet i radhës të tjetë edhe 4-qa që formon ekipin e Polonis, vendësit do të kenë mbështetje maksimale. Rekordit tyre kombëtar është 38.15, ndërkohë që pas tyre renditën dhe finlandezët 38.92. Dhe ekipi portugez 38.65. Shikojmë tani atletet të cilët do të marrin pjesë në të garë e fundit për ditën e sotme për atletikën. Të shikojmë një nga garat më të rëndësishme kjo.
bëhen gati sportistët të cilët do të tentojnë të marrin maksimumin nga kjo gar. Dhe nis kjo gar 400 metra stafetë për meshkuj. Starti ishte i rregullt të Italia dhe Britania Madhe së bashkë me Finlandën kryesojnë. Ekipi i Britanisë Madhe për momentin është i pari, ndjekur nga Italia dhe Spanja. Ngjiten gjermanët në vendin e tretë, Italia dhe Britania Madhe kryesojnë. Gjermania kalon italianët dhe tenton tani Gjermania është e para. Kalojnë gjermanët të parët. Mjaft mirë ekipi gjerman. Mjaft mirë ekipi gjerman këtu. Mjaft mirë. Dhe 38-34 Gjermania fiton në 400 në garën e stafetës. Mjaft mirë. 38-34 formacioni gjerman. 38-34 ka vendosur rekord të ri sezonal ekipi gjerman, po ashtu ka vendosur edhe britanikët rekord të ri sezonal si dhe italianët. Mjaft mirë këtu, kanë dhënë të gjithë ekipet, kanë dhënë maksimumin, të paktën 5 ekipet e para kanë arritur rekorde sezonale. Dhe Gjermania këtu merr vendin e parë. Stafeta e tretë ishte ajo më e rëndësishmja, pasi në 100 metra e fundit kanë bërë diferencën gjermanët fal Janik Wulf. Mjaft mirë, shikoni edhe një herë garën. E dominuar në 300 metra e para nga ekipi anglez, por në 100 metra e fundit kanë qenë gjermanët ata që kanë bërë diferencën duke marrë këtë fitore mjaft të rëndësishme dhe duke marrë një medalje të hartë për vendin e tyre. Mjaft mirë gjermanët tu, dhe me këto pamje ju urojmë një darkë të këndshme dhe nuk duhet të largoheni nga ekrani i RTS Treshit, pasi të tjera evente të Poloni 2023 do të transmetohen. Natën e mirë dhe mirë pafshim në transmetimet e tjera. Fonzo! O Fonz! Fonzi! O Fonz! Finlandia kwalifikowana w tym biegu, oczywiście ciągle wynik nieoficjalny, jeszcze jest czas ewentualnie na
O Fonç. Hame. 1 2 3 prova teknike. Jo, shumë lart, apo ulet pak. Si? Do ndroni ju, vëlla. Hajde.